nuk është bërë në brëmin e kaluar, kontrolli është bërë, ne kemi raportuar në fakt ekskluzivisht në atë kohë. Në News 24 dhe rastisi që ishin dy hetime paralel penale, sepse Zoti Berberi ka dhe një tjetër hetim të qelur sa i përket autoritetit rrugor shqiptar që ka të bëjë një tender për mirëmbajtjen e serverave të autoritetit dhe që është duke u hetuar sërish nga një tjetër prokuror i SPAK-ut. Dhe në atë kohë u krye kontrolli në banesën e Zotit Berberi dhe rezultojit ishin sekuestruar rreth 40 milion lek dhe janë gjetur, kur është bërë rikontrolli, janë gjetur edhe një koleksion pikturash për cilat ai ka pretenduar që pikturon vetë edhe shkëmben piktura me piktor të tjerë. Se sa kjo do të rezultojë vërtet, këtë do duhet na sqaroj Zoti Berberi dhe hetimi çështjes. Por prokuroria e posaçme i ka parë ato si një pasuri që i zotron në mënyrë të paligjshme me pikturave Klodi. Pse nuk jam në gjendje ta them, sepse dëgjoni se sa herë bëhen kontrolle, ju e dini edhe në hetimet të mëparshme tashmë SPAK ka futur një teknik të re të hetimit. Shkon në shtëpitë e zyrtarëve apo i zyrtarëve të lartë dhe i fotografon. Çfarë kanë në shtëpi, pra u rendi shtëpiake, mënyrën se si e kanë arreduar, pikturat që ato kanë, bijuteri të shtrejta, siç mund të jenë mbajtja e diamanteve apo orëve, kështu që në këtë aspekt nuk mund të jap një shumë konkrete, por fakti që SPAK e ka evidentuar këtë gjë, do të thotë që ka dyshime të forta për aktivitetin e tij kriminal, pra përfshirën korrupsion, se këtë nuk kupton. Aktiviteti kriminal tek zyrtarët e lartë ka bërë sekuestrimin e shumës që Zoti Berberi nuk ka patur të paktën deri tani një justifikim në lidhje me shumën, sepse duhet kemi parasysh që zyrtarët e lartë nuk mund të mbajnë dot një shumë të tillë në banesë. Maksimumi janë 15 milion lekë të vjetra, por edhe ato para do duhet që ti deklarojnë tek autoritetet. Pra të thonë që ne kemi për këtë arsye burimi të ardhurave të këtyre parave është në këtë lloj forme, pra rrjedh nga kjo gjë dhe për këtë arsye kemi në banesë, mund të jetë parasysh shëndetësore. Mund të ketë një sër arsyesh, por do duhet ti justifikoj. Deri më tani nuk ka ende të dhëna që ai ti ketë justifikuar dhe duhet kemi parasysh që hetimi i nisur që në 2018-ën në fakt po vion në duart e prokurorëve një sër tenderash që janë tek Agjencia e Eficiencës Energjisë dhe tek Autoriteti Rrugor Shqiptar. Mund të ndodhë, për shembull, tek autoriteti janë marrë dhjetra procedura tenderuese, të cilat kanë rezultuar në pamje të parë, duhet thënë se duhet jem shumë korrekte në raport me hetimin, në pamje të parë me problematika, do duhet presim hetimin, shikojmë nëse gjenden element të veprës penale për Zotin Berberi, sepse ka një problem këtu, së pari nuk është parandaluar konflikti interesit. Për shembull, Ilir Beqaj, ish ministri i shëndetësisë, ka një akuzë tek sterilizimi krahas të tjerave që thuhet nuk parandaloi konfliktin e interesit mes ish zëvendës ministrit dhe biznesmenit që fitoi pjesën më të madhe të koncesionit. Në rastin konkret, e njëjta situatë është edhe për zonjën Balluku, në cilësinë e ministres së infrastrukturës dhe energjisë. Do duhet ta kishte konstatuar edhe ajo vetë, sepse janë autoritete që janë në varësi dhe institucione në varësi të ministrisë. Pra janë drejtorinë në varësi të ministrisë. A nuk është përgjegjëse dhe zonja në fjalë në të njëjtën formë si Zoti Beqaj për shembull? Dhe si është e mundur që këtu bëhen tendera milionshe dhe është e njohur botërisht që ky njeri ka lidhje dhe marrëdhënie me Walter Begaj dhe askush nuk reagon? Pra nuk është një histori që përfundon për mua tek Elvis Berberi. Unë mendoj që nga Elvis Berberi fillon për të shkuar më pas. Pra këtu dua të qëndroj pak unë Klodi tani sepse çfarë efekti zinxhir mund të ketë? Ne pam këto arrestime ditës së sotme, por çfarë para lajmërohet tjetër apo që duket se është afër? Tani ne dim që kohët e fundit prokuroria e posaçme me gjithë problematikat që ka, me gjithë akuzat që janë hedhur në drejtim të saj dhe patjetër me gjithë mangësitë që ka ky institucion, herë hetime të dobta edhe herë mos reagim për ngjarje të ndryshme, ka disa çështje të rëndësishme sa i përket zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve të lartë. Në rastin konkret, Elvis Berberi konsideroi bashkëpunëtorin më i ngushtë Belinda Ballukut, konsideroi njeriu truri i saj në një farë mënyrë në kohë që ishte këshilltar, ka firmosur tendera me vlerë miliona euro, që sigurisht tendera të tillë nuk mund firmohen pa dijenin e titullarëve, dhe në këtë kuptim, SPAK, në informacionin që un kam, do të vijojë hetimin dhe do të shtrijë edhe mbi zyrtarët më të lartë, përfshirë deri tek zonja Balluku, pra do të hetohet roli i saj. Nuk po them, duhet të jemi qartë për opinionin publik, sepse që ta kuptoj dhe opinionin publik, nuk po them që zonja Balluku është sot një person në hetim, por po hetohet roli i saj në raport me mënyrën se si ka drejtuar ajo institucione që ka patur në varësi, a kishte ajo informacion për konfliktin e interesit, si e rekrutoi Elvis Berberin dhe e bëri një ndër njerëzit e saj më të besuar dhe si më pas e katapultoi të personazh në një nga institucionet më të rëndësishme siç është Autoriteti Rrugor Shqiptar. Dhe unë mendoj që kjo është vetëm një piknisje e mirë hetimit, por ky hetim nuk është i plot nëse përfundon vetëm me Zotin Berberi. Dhe momentalisht është vetëm Zoti Berberi i cili është punonjës i administratës që është arrestuar dhe nën hetim dhe personat katër personat e tjerë që janë nën hetim, përfshirë Brunilda B dhe të tjerët.
janë të gjithë persona privat, biznese, po,